vizit plotësisht normale, e meriton Kurti me bën një pritje të tillë. I vetmi politikan për cilin mund me thonë se nuk është i korruptuar. Ai çat mjafton atje, ka që nuk ka korrupsion asfaq. Reagimet kundër vizitës Kurtit si? Reagimet ato janë krejt, këta sun shkarkohen nga i bagazhin i dikurshëm që kanë, që nga Jugoslavia dikurshme, janë ngarkum tepër me nacionalizëm. Kush? Po dihet ku është, prin krye, Pendarovski edhe të poshtë tjerët.